silëshin njerës me revullje, me sene, këtë me gjakjeta të sigurimit, pa i herë që i ke dorën, të majtën herë djaftën, ju shikë, veshtë e kry, ka orë vendimi për me vazhdu, se që ata njerës në mrena, qaj delegati, me oficirën e sigurisë si ka qenë, me referë, kanë thonë po vazhdojtë se e kemi hek banderullën. E kemi hek banderullën. Mos me në qënë tut lojtarët ja dikush. E ki lojtarin që ju ka afru të telat, ju ka thonë menon me bob. Se shqiponja të këto sene, bashkë atje. Nas kemi qenë qatë pjesë të unëzhe, ku kanë qenë ata. Kur kemi dollë mas 50 minuta e aso, që atje kemi shku për inot me unëzhe. Që aty nga tëne. Për pas... Mrena keni pas kërcnime? Vesh me tregu, vesh me tregu. Edhe, atë vendim s'munësh me morti. Nuk o kjo kohë e rikone kjerit dëderit. Me thonë mos luni, mos e përqafni, bekem bavirën së është Republikës Federale, e i dëmeshin ka 4 vjetë. Edhe Shqipnin. Edhe Shqipnin. Ko pa fund loj që jenë dërprejt për racizm. A din qka shkru në për racizm? A po dhe me tregure, racizm behavior qka shkru. Kjo ma eron të racizmi. Kjo ma eron të racizmi. Jo, ma eron të kun. Kjo është ma eron të racizmi. Taulant. Ju, me pas dojnë me pas pos dikon që ka vizion, ishet me atu edhe kishton kur fyhet Kosovë, unë s'pranoj me lujt. O Kosovë, sune fyhë kërkush. Kosovë, sune fyhë kërkush. Kosovë, sune fyhë kërkush. Si kosi që e kishë fyhë vendimin të aman. Po ta thome edhe nisa. Vetë po më thu që edhe jeni kërcnu atu dhe keni vazhdu me lujt. Po normal kemi lujt që kemi qenë matë mirë se Romun deri në ndërpremi. A e ke këshyrë lojën. E dyta. Për mu të zvlen lojë asë nisa. Për ty zvlen, për mu vlen. Ato është digniteti i shtetit tonë. Dignitetin e shtetit ta thej njerëzit të lojë që shtetin të pëllip të sportista. Desh me mujt Belorusin. Me Belorusin. Letë i Belorusin. Jo, s'po t'kallëgjën e po t'kallëgjën ti. Unë po thëmë, ato ku është patriotizmi me i nëndër shajra. Taulian, t'lutëm, ti nuk je këtu me na majtë orë të filozofisë. Kemi orë me debatu. Kulturë është me ndigju, kërë jam t'i folë ndigja. Po ndigja, s'po ndigja, po ndërhy. O e vo një që këta Shqipni, o Taulian. Ndigja, thuje kur të kryone, s'ko kuptim. So për ato për dignitet, në të nishën me qitë një reja u kena kalëzhu dignitetin qësoj Kosove. Me daljen për i vjosa Osmanit për ndaj e këtë një marë. Kur që mësë komenta? E para e dyta, lojë e më romët, në luft, o lujtë në Drenicë, o lujtë në Zabel Nalë, vete Suleman Selimi në Artonin, Idrizin, Jashari këta, ku që shë lujtë loja, luft ka shku. Për ullje për krejt juve. E të smunë është me fullë për të gjona, e para e dyta, krejt që ata djemë kanor me lujtë për Kosovë. Krejt ka nërë që aty me lujtë. Respekt pa fund. Na ka mujtë Belorusia, po na ka mujtë. Mos po dërë me thonë që dy pjesë kanë qenë të kësia. Pjesa e parë, kur janë hupë gjasat për mu kualifiku, ka qenë ma e dopë. Pjesa kur kemi qenë atjetë, ka qenë shumë ma e mirë. Dyherë, me Zvicën që 16 anë botë i ki lujtë barazë. A për dërë me tregu që a ka thonë një referëm dërkomtarë. Veç pa. Dignitet i vendit Bruxelles, shkën një arre tavolinë në Vuqiqit, edhe i kalëzë në Jaran, unë jëmë shqiptor, i qiti i vendit s'kom ku shkëj, ti që ta mërë me njës dika,